bukur. Qera dhe kam kap cik, e që, mashtove edhe një. Mashtove edhe një vetëm për me nxjerr mua baterisë paf, me gjithat e unë, jam ja. Kjo ishte sa për ndryshim atmosfere, ishim me Abazi, si du duka Abazi? Një artist i kompletuar. Artist i kompletum, qam i kompletum, nën kryetar bashkijet i kompletum, edhe shok e mik i kompletum. Duhet të themi të vërtetën, Abazi është me vërtet djalë punëtore. Mos harroni që të bësh nën kryetarin e bashkisë. Të bësh kryetarin shoqat, të një shoqate si shoqata e qamve që është e madhe, nuk është e vogël. Të vazhdosh të merresh me art, të bësh ekspozita, të kesh edhe familje, të kesh edhe fëmijë me rrit, të kesh edhe shoqni me respektu, nuk është pak, nuk është pak. Atëherë kthehemi direkt në ku do kthehemi? Me çfarë do merremi? Gjeni. Çam sugjeron? S'kemi tham zona e nxe, ha? Çka kemi dëgjuar gjatë këtyre ditëve? Gjatë këtyre ditëve kemi dëgjuar që kemi marrë vesh. Të gjithë shqiptarët e kanë marrë vesh që në Shqipëri ekziston një keqje e madhe. Një keqje më e madhe se krimi. Më e madhe se krimi i organizuar, më e madhe se kontrabanda e hashit, më e madhe se çdo lloj hajduti, kontrabandisti, krimineli. Ekziston opozita dhe media. Fronti i skeqes. Kazanat. Me sa duket edhe ne jemi pjesë, duhet jemi në i kazanë edhe ne, nuk e dim akoma, po mbase, si di. Fronti i skeqes që është bërë njësh dhe po lufton të mire në këte vend. Ma nxirë, dhe jo vetëm ne, po dhe prokuroria. Jam shumë i bindur që sot ka pak nga ata që mendojnë se fronti i keqes është vetëm brenda shqupit. Ka shkuar shumë për te, se sa shqupit. Ka shkuar në segmentet sakturat medias, madje dhe burime të prokuroris në thonjza, jam bërë si qytetari digital. Batak. Batak mo. Segmentet të medias, madje dhe të prokuroris, se opozita po e po ma, dihet. Opozita dihet po media. Batak. Po luftojnë qeverinë. Ta dini, zonja zotri, ta dini, çdo e keqe që ju vjen, çdo munges shërbimi që ju vjen, morë duke ja fillu që nga fukaraleku, që nga mungesa e dritave, e ujit, qmimit e shtrejta, mungesa e punë, se vende, të gjitha ju vjen nga mediat, nga opozita dhe nga prokuroria. Këta janë kazani. Dhe ma dje ka shumë kazana ka në Shqipëri. Sa që tashmo, kanë fillu kazanat edhe jashtë. Sa që kemi fillu të sponsorizojmë edhe kazana jashtë. Po ta fillojnë edhe nga jashtë kazanat me luftu sukseset e jashtëzakonshme të kësaj qeverie. Të ministrit bujqësisë Sajmir Tahiri. Më falni. Të ministrit të rendit. Se nga që e shofim me bim gjatë gjithë kohës, kemi kujtu se është ministrë e bujësijet, nga që e shofim që gjithë kohën del me jeshillek, me jeshillek mrapa. Dhe të thanë me anë është ministrë e bujësijet, është atjeri bje që Shqipëria tjeti vetëmi vend bot me dy ministra bujësijet, edhe Panaritin, edhe Sajmir Tahiri. Ha, kemi edhe i kërë ministrë e bujësijet, që dele fletë për kanalet ku luse për dhe. Pra, jemi vetëmi vend bot me tre që mbërën me bërësin. Panariti, Kryministri dhe Tahiri. Atërë, thamë kazanat, kanë fillu edhe nga jashtë. Kanë fillu kazanat edhe nga jashtë. Leqojmë pak se që da thonë të hujtë, italianët. Kazana. Edhe ata janë koalicioni Baltës. Batak janë edhe ata. I poliziotti hanno tagliato tutto, poliziotti arrivati da Tirana, non quelli che lui conosce bene. Questo 100 euro, 60 euro per me, 40 per polizia, 60 euro per me, 40 per polizia. Sono per me, 40 per polizia, 60 per me, 40 per polizia. Ja thot gazetarit italian, asaj medje Kazan, asaj medje Batak, asaj medje Moçal, asaj medje...
lëtyr, asaj medje antikomtare, asaj medje imperialiste, asaj medje të huaj që duan që të nxin ftyrën e Shqipërisë, faqen e Shqipërisë për ditë se në fakt. Nuk është ajo e vërteta. Tashmë të gjithë shqiptarët e dinë që nuk është e vërtetë. Nuk është 70-30, është 60-20. Që tha 60, unë tha 20 policia. Qytetari, gazetarit italian. Që të bëjmë? Me gjithë atë, ne patëm edhe Guardia di Financën këtu. Gjeni, i njajti raport. 13 leximet ndryshme. Kryeministri na e paraqiti si arritjet jashtëzakonshme raportin e Guardia di Financë. Mu kujtu koha e Enverit, sepse vetëm kohët e Enverit delshim votime në 99.8%. E vetëm 0.2% nuk votoshin në kohët e Enverit. Edhe tashti si mas kryeministrit dhe ministrit të rendit, bujësis, të rendit, tamam, mire po ata, jo të bujësis, nuk është i bujësis, saj mirë ta hiri, pa mbashti se del me e shilë dhe këmrapa, është i rendit, kemi asgjësu 99.80%, vetëm 0.2% mo. Imaginoni, vetëm 0.2% nuk është asgjësu. Ai Baltosës, është ai i shqupit, që është një gjatë i shqupit, kryetari i shqupit, një gjatë... Një basha, basha. Basha, basha, po, një basha, që nuk është futbolist, po është shku kryetari partijet, tha, po ti logarisë është ta 0.2% i 10 tonë që kanë kapë italian, i bjen që pjesa tjetër në kjenë prodhu 10.000 tonë në Shqipëri, dhe më thonë. Moshat ligat e Kolumbisi, në të fondë. Në fakt, ka fillu, duket se ka fillu një loj antagonizmi me Hynginës. Kush me Hynginës? Ne? Apo në i vënd tjetër që mjell hashashin? Po më duket se ne jemi të partë. Nese, në gjithë se si, raporti i Guardia di Financa se duke qojmë ca tabela, ca verifikimet, lutem regjia. Periuda e fluturimeve monitoruese të Guardia di Financë, kemi vitet 2012, 2013, 2014, 15 dhe 16. Misione e fluturimi ka nërë duke u rritë. Nga 2012, 25, 39, 35, dhe në 22 fluturime. Që do të thotë, kanë monitoru një si përfaqe prej 506 hektarsh. 506 hektar me 22 fluturime janë monitoru, orë fluturimet janë 10 ore 53 minuta. Be, se arë shumë, po, ja, 105 orë e 53 minuta, që mos t'i bim qaftë, të më thamë. Ate, kemi ngastrat me kanabis, palazaratin në qeshorë 2012 janë 61, palazaratin në 2013 janë 304, këtu nuk është të thënë me apo palazaratin, nuk e kanë fut glapa periudhën e qeverisjes Partijës Socialiste, për në dalin 2086 ngastra. Parcela, 2086 parcela. Në qofë se një parcela është e vogël, vetëm një dëllëm, pjestu për 10, që ka hektari 10 dëllëm, atëherë i binë 208 parcela. Të lutëm edhe i herë tabelën, regjia, 208 hektar i bin. Pra, pjesu për 10, 208 hektar. Zonat e kultivuara të raportuara 213.4 hektar dhe kjo është vetëm në 17% të territorit. Pra, vetëm në 17% të territorit të monitoruar janë bjell 213.4 hektar. E krahasume me vitin 2012 i bie 100 herë më shumë. Nëse pak rëndësi ka. Krahasume 2014-ën i bie 8 herë më shumë. Krahasume 2015-ën 5 herë më shumë. Pra 5 fishi i vitit kaluar i kultivuar më është. Por përqindja e shkatëruar nga forca është
99.8%. I bie që kanë shkatruar si numër bimësh në 2016-ën 2.409.206 bim. 2 milion e gjys bim. Ma hiq një tabele. Cannabis sativa. Duke pas parasysh që këto bim mbillen minimalisht 1 metër larg njëra tjetrës, se dojnë frymat, a dojnë mu hap, dojnë me hap dekt, apo jo? A dini gjë se ku arrim, në sa dëllum arrim? 2 milion e gjatë. Me një logaritje që kam pyet agronomt, 10 bim duan 16 metër katror. 10 bim duan 16 metër katror. Pra i bie që pak a shumë tjetë 3 milion metra katror, 300 hektar, po ku dali me shifrat? Do ju premtojmë që javën tjetër do keni me specialista të agronomisë, me kontrabandista të hashashit, sa bim mbillen në një hektar. Dhe do të nxjerrim shifrat e sakta, se kjo 99.8% është vetëm votimet e Enverit, më kujton. Jo vetëm votimet e Enverit, po dhe sondazhin e opinionit që 91% e shqiptarëve donin të ikni nga vendi. Ju lutem, ma nxjerrni pak postimin e Luiz Dirgjerit. Ju lutem. Sondazh, prap votim mbi 90%. Pyetje, a mendoni të largoheni nga Shqipëria drejt një vendi për një të ardhme më të mirë? Kjo ishte tema për cilën u pyetën ndjekësit e opinionit dhe pothuajse me vendim unanim ata kanë zgjedhur alternativën po. 91% e votuesve kanë thënë se do të largohen nga Shqipëria drejt një vendi tjetër për një të ardhme më të mirë, duke konfirmuar kështu se jetesa që po bëhen aktualisht në vendin tonë lë për të dëshiruar. Nga ana tjetër, vetëm 9% e votuesve kanë votuar se do të qëndrojnë në Shqipëri, duke shprehur kështu kënaqësi për jetën e tyre. Ate, më gjirit e komentet, lutem, e statistikave skandaloze, por komentet e komentuzve. Kështu si po shkon puna, do të ngele qeveria pa popull, thot njeri. Nuk është problemi tek 91%, po tek 9%. Tregon se duhen shtuar numri i shtretërve në spitalet psikiatrike, ose numri i shtretërve në burgje. Sokol Azizaj, ish deputeti Partisë Socialiste, thot, largimi nga ky vend sa më shpejt të jetë i mundur, por sa më shpejt dhe masivisht, është zgjidhje ose të paktën kur ka votime, një ditë, vetëm një ditë paktën. Pastaj le të hanë njëri tjetrin edhe, e këtë se lezohen, më gjithashtu, të krijohet prova e mos pjesëmarrje se ndryshe blihet dhe shitet çdo gjë. Thot, Sokol Azizaj, deputet i Partisë Socialiste. I lirë më ftiu. Për atë 9%, thot, janë fëmijët e Haxhi Nastos, Abazit Sadri, Nasipit, Linditkës Nikolës, djalka i fulanit, ju qëllon me pasë të zjedhin njëri tjetrin, ta vjedhin njëri tjetrin dhe t'ja fusin njëri tjetrin. E këtu t'ja fusin e ka fjallin për shput të rive, se, me sigurit. Pra, këptori që bëhet, vetëm 9% duhen të rinë këtu. Dhe taj 9% që normal hynë fëmijët e këtyri që s'kam pëshemi hikë për vla. Si mungën asja, që i mungën këtyre? Falë, që i mungën fëmijëve të Sadria Bazit? Pse duhet me hikë jashtë Shqipëri jetë ato? Për dreqë edhe unë hytë taj 9% që s'du me hikë. Por, me i kushtë, ju a them zonja e Zotrie, pranoj. Unë hytë ajo pjesë që i mungën shtratin në spital të marve. Unë e kam vendosë këtu, por gjithsesi i lutem spitalit Budalevit ma bëj shtrat gati, se nuk e shof mirë vetën. Pra si që thamë, mediat janë batak, mediat hudhin balt, mediat janë e keqë aktiven, mediat janë e keqë aktiven. Ata që flasin kundër qeverisë janë e keqë aktiven. Nuk bën rrugë për fajt mediave. Në qovë se nuk ju shtojnë rogat, ta diri, fajnë e kanë mediat. Në qovë se nuk ju rritin pensionet, i mediave është faj, i kuj tjetër. Në qovë se shkoni në spital dhe nuk gjeni ilaqe, i kuj mendojnë se a fajnë.
Po i medjave më i kujtë jo. Ne medjat, jemi një kokër kazani, pavarësisht që ne për kazana kanë shkru, gabimisht kanë shkru emrat e Edirom, Sajmir Tahirit, ministrave, deputetve, gabimisht kanë shkru emrat atyre, duhet shkruanin emrat e medjave. Atyre, po flasim për gjithë këtë kanabis, si po prodhohet, ku do shkojmë mure e gjithë këtë lek? Se pas pak do të kemi të ftuar në pjesën tjetër edhe një, në Shkodra, kryetarët një partijet vogël, që do nga flasë edhe për kanabisin në Shkodrë, se nuk është vetëm Juk, ka dhe në Shkodrë, nuk është vetëm Kruja, ka dhe në Shkodra kanabis. Moja, po gjithë këtë lek ku do shkojmë? Unë mendoj, si qori idiot budala që jam, që do shkojmë për blerje votash, themon. Unë ja foskot si gjithmonë. Sepse blerje votash Shqipëri nuk ka, ja qëfarë thot kryeministri Edi Rama, materiali nr. 5. Qa ka këtu, ku është blerje votës, ku është blerje votës, ku është blerje votës? Qa ka këtu, ku është blerje votës, ku është blerje votës? Ha mu, ku është blerje votës? Ma nëzini materiali 6, lutem. Tre çereku thashë theme po thuhet se blej, thuhet se sheshin votën. Tre çereku thashë theme po thuhet se blej, thuhet se sheshin votën. Tre çereku thashë theme se ka thashë theme se Edi Rama ka blej votat. Tre çereku. Rama, jo. Kush i përhap të thashë theme? Shqupi? Opozita, e gjitha. Me Shqup, me PR, me PA, me gjithë opozita, media. Baka, të lutem, më nxirrni materialin 7 që ta shohë kryeministri, cila është ajo media që më hap të tilla fashëtheme për blerje votash. Materiali 7. E kam fjalën për zgjedhjet e fundit, dhe jo vetëm zgjedhjet e fundit. Ka një bursë si politikanët, të cilët të 2013 politik, apo të cilët, edhe 2013, të cilët politikanët e njohin shumë mirë. Faj, mos shiko median, e? Shiko atë që folin media. Pandeli Majko deklaron, pa ju dridhë qërpiku fare. Nuk i plas fare se që ke thonë ti e që ka thonë Sajmir Tahiri, kryeministër. Aty shive të keqen se e kem randë. Dhe thot, në Shqipëri ekziston një burs e votës, e blerjes votës. Pandeli Majko është ish kryeministër, e? Ashtë edhe ish kryetar partijet. Edhe ish kryeministër, dhe e ke deputet aty. Dhe thot ka një bursë të blerjes votës, e blej parti, politikan. Politikan të dinë mirë, thot. Një në thoni s'ka, ma ripërsrit edhe i herë të lutem materiali 5. Qërë ka këtu, ku është blerja votës, ku është blerja votës, ku është blerja votës? Ha më ma, ku a blej vota, ku? Majko, Majko, ku a blej vota, ma? Ha më, ku a blej vota? Pas ka bursë votash. Ku ka shqiptar që i shesi dhe blejnë votën? Me ke fletë ti, ma pa gati materialin 8. Ka shkrijuar një shtres votusish cilët votojnë me pages. Votojnë me pages. Me pages. Ka votues me pages? O, Majko, po mi më t'jen një gjon kryetarin kur fletë? Po ministrin e bujësis, zotin Tahiri, e të bujësis, më është fiksu të bëjtë. Ministrin e rendit, zotin Tahiri, e një gjon ti kur fletë? Ku ka votusa me pages? Nana qengën ta, votusa me pages. Ku është blerja votës? Ta thot kryeministri, ty vetë. Ma nxirë materialin që ta kuptojaj. Materialin 10 se për qa përdojrë leket. Ta di, ta mësoj Majkoja, ta mësoj nga Rama. Nuk ishte blerje vote, ishte pagesa e autobuzit. Pagesa e autobuzit. Pagesa e autobuzit për studentët për të ardhur për të votuar në Korçë. Kuptoj e ma Majko, i ere mirë ishte pagesa autobuzit, mua borë. Shiko se ty ta ka hullë dikush aty brenda partijet, kanë marrë lek kotë. Edhe njemi, politike nuk do lek politika, do ideale, mor Majko. Do vetëm ideale, mor, nuk vjedh kush. O Majko, se je duke e sabotu, je duke u ba pjesë e Baltës, je duke u ba pjesë e Kazanit, pjesë e Batakut, pjesë e Moçalit, je duke u ba dhe ti si mediat, je duke u ba, Majko. Ma nxirat momentit e Majko, sprap nënt materiali, edhe fushata do lek, sot Majko.
Se duhet ja them regjistrin, çu se më ngatron regjia, ha. Jo vetëm kjo blerja e votës kushton, por edhe fushata elektorale po kushton. Pra, ti që ti merresh me politikë sot, duhet ta mendosh jo një herë, po 10 herë, se nuk ka të bëjë vetëm me aftësitë tua për të bërë politikë, për të prodhuar, për të vendosmëria jote, idealizmi jot, por duhet i bësh pyetjet vetë sa le kam për të argjuar në këtë fushatë. Politik duhen lek. Pa lek nuk bëhet. Mi po këto politikanë që janë me rroga shteti, i kemi të ndershëm të zoti. Mos mi, ju lutem shumë, mos mi binin qaf politikanëve majta se djasta se jetojnë vetëm me rroga, e. Në në qovë se kanë ba vila, ta dini, e kanë blej duke kursy në maksimum. Kanë shku të komëshu, tak, tak, a ka mësi i filxan vaj, i filxan krip. Farë me zanë kësë, kanë shku kanë lypë në komëshi, kështu kanë kursy, lekta dhe kanë ba vila. Qa kujtut ju? Si kujtut ju si banë? Banë vilat kështu? Kort me pa, ja, kanë kursy fajën e kosi. Filxanin dhe vajët, kripen, sheqerin. Kanë shku në lokal me pi kafe, i kanë hell kafe, një sheqer, kanë jadhe dhe dy bustina sheqerit për mi përdojnë në shpi, kështu kanë kursy, edhe kanë ba vila politikan tonë. Kështu që Majko e ja fut kotë. Edhe Majko thot që në politikë thot duhet fushata dhe lekë. Të gjitha janë sa që theme për blerjen e votës. Ju argumentoj një ka një, ju argumenton Majkoja, janë sa që theme. Shifni në Majko në ftyrë, duket si shpifës aj, duket, një shikoj, të shikoj. Duket si sa që theme e gji. Si njeri që shpif të në kujtari, që do të sabotoj partijin socialistit. Ashtu duket Majkoja. Pjesë e Kazanit të dhaj. Pjesë e Batakut, pjesë e Moçanit. Një gjë do të keni qartë, mirë, një herë e për gjithmonë. Ky vend lulëzon çdo ditë më shumë. Së shpejti, udhëheqësit e këtij vendi do merren për përvojë nëpër shtetet e tjera. Do të shkojnë, së shpejti politikanë tanë, do të shkojnë të rilindin Suedinë, të rilindin Norvegjinë, Gjermaninë, Italisë e Greqisë do japin nga i dorë, se nuk e rilindin dotë ata, se janë shumë të marum, po politikanë tonë po kërkohen. Përveç bursës e votës, ka plasën e bursa e politikanëve. Po në e kërkohen politikanë gjithë dhe. Dhe filloni qani popull, se do ngelemi pa ata, do na fik zoti. Ka për të na fik zoti. Falenderojmë sponsorin ton Apkom që më të mundur realizimin e emisioni Shkruaj në akull, do shkëputemi për 30 sekonda publicitet dhe do të kthehemi me një të ftuar tjetër, që është Mustafa Lici. Tata, që të afi shkone tata. Kryetari i MDL-s, pas 30 sekonda shkë publicitet. Kryetari i MDL-s.